Gjykata e Pireut caktoi një afat 3 ditor për të drejtën e mbrojtjes dhe deklaratat e 11 arrestuarve për transportin prej 1.6 ton hashash, nga të cilët 6 janë shqiptarë. Pavarësisht se mbetarët ndojnë akuzat të ndryshme, çështja do të shqyrtohet si një e vetme. Mediat greke përmendin se një nga pjesëtarët kryesor të grupit është një 31 vjeçar me shtetësi italiane e origjinë shqiptare, I njohur me pseudonimin Vito. Gazeta Tovima shkruan se vetëm për vendosjen e motorëve në gomone, që të ishin gati për udhtim pagueshin deri në 60.000 euro. Disa nga gomonet deklaroheshin si të shkatëruara nga zjarri. Anëtarët e grupit ishin trajnuar për taktika që do t'i shpëtonin djegjes në det, ndërsa për të lëvizur në qytet përdornin makina me targa të huaja. Sipas gazetës Kathimerini, një nga motoskafët ishte I përfshirë në trafikimin e emigrantëve të palishëm nga Greqia në Itali në verën e vitit 2011. Ai ishte në pronësi të biznesmenit arrestuar Spiros Kardamis. 63 vjeçari rezulton pronari një kompanie që ka anije me shpejtësi të lartë, të cilat u konfiskuan më 4 gusht nga autoritetet italiane për transportin e 2.2 tonëve hashash. Kokat e grupit që dyshohen të kenë transportuar një sasi të madhe hashashi nuk janë kapur ende. Avokati drejtuesi të skafit me 1.6 ton hashash tha se klienti I tij është rrota e fundit e makinerisë së trafikut. Sipas medias investigative Zungla, hetuesit grek dyshojnë se karteli funksiononte me urdhra dhe tolerancën e ish-ministrit të Brendshëm Sajmir Tahiri. Nisja e motoskafëve zakonisht bëhej në mbrëmje ose herët në mëngjes, duke shmangur kalimin në përkorint e duke ndjekur një kurs verior lundrimi në përdetin jon. Roja bregdetare mundi të identifikojë një motoskaf në orën 3:15 minuta në datën 25 nëntor. Për gjatë brigjeve shqiptare në kushticën ndërmjet Shqipërisë dhe Korfuzit. Pas shumë orësh ndjekjeje, shqiptarët ndaluan mjeti lundrues me ngarkesë të drogës në veri të ishullit Kea. Të njëjtat media investigative theksojnë se së fundmi, qeveria amerikane e italiane ka ndërhyrë në mënyrë të paprecedent në punët e brendshme të Shqipërisë, me qëllim neutralizimin të këtij karteli të fuqishëm, tentakulat e të cilit kanë mbuluar sistemin politik të vendit.